merr në autostrad, minibusit i qajt goma, turistët fluturojnë në rrugë. Ky është momenti i tmerrshëm që një grup turistësh britanik fluturuan nga minibusi i tyre pas një aksidenti automobilistik në Tajland. Pamjet tregojnë se automjeti përplaset pasi goma e parë shpërtheu dhe del jashtë kontrollit duke u përplasur me një barrierë. Disa nga turistët fluturuan nga furgoni në mes të autostradës, ku fatmirësisht nuk pati viktima. Të 8 turistët në minibus u dërguan me njëherë në spital, ku 3 prej tyre u plagosën rënd. Ata kishin vetëm disa orë që kishin zbritur nga avioni.